بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Falënderimi i takon Allahut Madhëruar, paqja dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin rrugën e tij me përpikmëri deri në ditën e gjykimit. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Kemi mbërritur në temën e 8 të librit të tauhidit dhe tema flet rreth atyre që kërkojnë mbarësi prej pemëve dhe gurëve apo gjërave të ngjashme. Të kërkosh mbarësi nga pemët, nga gurët ose gjërat të ngjashme, si shtëpitë e ndryshme apo varret e të tjerë, të gjërat të cilat nuk kanë argument për lejimin e tyre, kjo gjë është e ndaluar, dhe ato përbëjnë një mëkat të rënd, ose shirk të madh, ose shirk të vogël. Të kërkosh bereqetin mbarësin, duhet që të jetë e ligjëruar në gjërat e lejuara të cilat kanë argument, si që është për shembul, fitimi mirësis dhe mbarësis nga Kur'ani, thot Allahu i Madhëruar në Kur'an. Librin të cilin e zbritëm të këti, të bekuar, me bereqet. Dhe këtë do të thotë se ka mirësi dhe dobi, me argument nga vetë Kur'ani, dhe kjo është natyra e vërtet e fjalës Allahut, subhanahu wa ta'ala. Së dyti kërkimi bereqetit nga diçka shpirtërore dhe jo materiale, si që mund të jetë përfitimi nga dituria e dobishme e ndonjë dietari. Pra ajo që vlen të thuhet në këtë temë është se kërkimi i bereqetit bëhet në diçka të prekshme, e ligjëruar me argument, por në të njëjtën kohë edhe në gjëra morale shpirtërore ekzistente, dhe kjo gjithashtu me argument nga feja islame. Kështu që kërkimi i mbarësisë dhe i bereqetit nëpërmjet pemëve, gurëve, drurëve apo kohëve të caktuara, të cilat janë të pakonsiderueshme në fenë islame dhe nuk ndihmohen me argument nga besimi islam, kjo gjë është rreptësisht e ndaluar, dhe këto vepra konsiderohen si bidate, risi ose shpikje në fe, gjë e cila është e ndaluar rreptësisht. Kjo për shembull është të si të fitosh bereqet nga sendet personale të përdorura nga dietar ose njerëz të devotshëm. Por, për këtë ka thënë Ibnul Qayyim, askush nuk mundet të sjellë ndonjë tekst të fortë, mesatar apo të dobët në besueshmërinë e tij, që shokët e profetit Muhammed, kur kanë qenë në hallë dhe probleme të mëdha, të kenë shkuar tek varri i tij, të kenë kërkuar bereqet dhe mbarësi prej tij. Ata faleshin dhe rrinin në xhamin e profetit të tyre, ndërkohë që varri i profetit ka qenë fare pranë tyre, dhe ata asnjëherë nuk kanë shkuar për të kërkuar bereqet pranë varrit të tij. Andaj në lidhje me temën e kërkimit të bereqetit, themi se kërkimi bereqetit dhe mbarësisë, e cila nuk mbështetet në argumentet nga Kur'ani dhe as nga tradita profetike, është e papranueshme dhe njëkohësisht e ndaluar. Thot Allahu i Madhëruar në Kur'an. Faqal wa qawlu Allahi ta'ala, afara'aytumul lata wal uzza wa manata ath-thalithata al-ukhra. A nuk po i shikoni Latin dhe Uzan dhe Menatin dhe idhujt të tjerë? Qëllimi i ardhjes me këtë ajet kuranor është se Allahu i Madhëruar do t'i thotë idhujtarëve: a nuk po i shikoni këta idhuj të cilët ju i adhuroni dhe kërkoni mbarësi dhe bereqet prej tyre? Këta nuk janë të zotet e vetvetes të tyre dhe nuk munden të sjellin ndonjë dëm apo dobi. Kështu që kërkimi mbarësisë prej tyre është shirk dhe idhujtari. Nga Ebi Waqidi, el-Lejthi, radiallahu anhu, ka thënë: dolëm me të dërguarin e Allahut në Hunejn dhe ne ishim në prag të pranimit të Islamit. E ka përdorur këtë fjalë, ne ishim në prag të pranimit të Islamit, për shkak se ata i kanë bërë një kërkesë të padrejtë profetit,
kërkesë e cila është refuzuar prej ti. Se po të kishin qenë besimtar, nuk do të bënin një kërkesë të tillë. Thotë që ishim në prag të pranimit të islamit, dhe idhujtarët e atjeshëm kishin një pemë sidri, që quaj pema e varjes, të ke cila që ndronin dhe varnin armët e tyre. Ne kaluam pranë saj dhe i tham të dërguarit të Allahut. O i dërguar i Allahut, na bëj edhe ne një pemë si kjo, dhe a i tha, Allahu Ekber, pasha Allahun, kërkesa juaj është e njëjta me atë që kërkuan bijtë e Israelit Musait a.s. Kur i than, na bëj edhe ne që të kemi një idhull si idhulli i tyre, dhe a i u tha, vërtet ju jeni një popull i paditur. Kështu që pëndishni rrugën që kanë ndjekur të parët para jush. Profeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam e kundështoi këtë kërkesë, sepse ishte kërkesë jo legjitime dhe e papajtueshme me thelbin e besimit në një Zot të vetëm pashok. Marrja e bereqetit apo e mbarësisë është në dy drejtime, ose në diçka fetare që dihet të ka argument për të, ose në diçka shpirtërore morale, e ditur dhe e argumentuar në fe. Tema e 10. Kapitulli rreth thërjes kurban jo për Allahun. Në lidhje me këtë temë rreth lejimit ose jo të bërjes kurban për diçka tjetër përveç Allahut lartësuar, autori sjell argument nga libri i Allahut dhe tradita profetike. Allahu i madhëruar thot në Kur'an: Qal wa qawlu Allahi ta'ala qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Thuaj, o Muhammed, vërtet, namazi im, kurbani im, jeta dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun, Zotin e botëve. I pashoq është ai. Të gjitha këto rite fetare, në formën e obligimeve, duhen kushtuar vetëm Allahut, dhe ndërmjet tyre është kurbani, është thërja ose sakrifikimi një kafshe për hir të Allahut të lartësuar. Kështu që çdo kurban dhe thërje duhet të jetë vetëm për Allahun dhe askënd tjetër, sepse në fund të ajetit kuranor, Allahu i lartësuar ka thënë, i pashoq është ai, që do të thotë se ai nuk ka ortak e shok, kështu që nuk e meriton askush, e askush nuk ka merit që për të të bëhet kurban dhe çdo ibadet tjetër. Atëherë vetëm Allahu, krijuesi i vetëm dhe suprem, është ai që meriton t'i bëhet kurban dhe çdo ibadet tjetër. Thot Allahu i madhëruar në një ajet tjetër kuranor, në suretu El-Kauther. Thumma qal wa qawlu fa salli li rabbika wanhar. E ti falu për Zotin tënd e pastaj bëj kurban. Po a mundet dikush në prerjen e kurbanit të bjerë në shirk? Duhet të dim në radh të parë se kurbani ose prerja një kafshe për hir të Allahut është adhurim ndaj Zotit. Kjo mundet të ndodhë nëpërmjet dy rrugëve. E para, nëse dikush e therr një kafsh dhe në vend që të përmend emrin e Allahut, ai përmend një emër tjetër. Si për shembull, emrin e profetit apo emrin e një meleku ose një njeriu të devotshëm. Me këtë mënyrë njeriu bie në shirk, dhe ky shirk ka të bëj me kërkimin ndihmë tek dikush tjetër përveç Allahut madhëruar. Kur e përmend emrin e dikujt që kërkon mbrojtje për ti, atëherë ti pret kurban për të. Ndërkohë në Kur'an, Allahu i madhëruar në suretul Fatiha thot: Wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Mënyra e dytë që të shpihen në shirk gjatë prerjes së kurbanit është afrimi me dikën tjetër përveç Allah, edhe pse mund ta përmendësh apo jo emrin e Zotit gjatë thërjes. Shembull për këtë është, sikur dikush të therë diçka e të thotë Bismillah, por qëllimin e tij e ka që të bëjë afrimitet me xhinët, ose me të vdekurit, ose me ata që i quajnë evlija.
njerëz të devotshëm, ose me melaiket, ose gjëra të ngjashme. Dhe kjo gjë është e ndaluar dhe mëkati quhet shirk në aspektin e adhurimit. Në suretu El-Fatiha, Allahu i madhëruar thot, vetëm ty të adhurojmë. Kështu që adhurimi bëhet vetëm për Allahun e madhëruar. Përfundimisht, mund të themi se të dyja rrugët që sapo i përmendëm janë shirk dhe mosbesim i madh që të nxjerrin prej besimit. Nëse dikush ka një magji ose një sëmundje, i thot magjistari që ti duhet të therrësh një kafsh dhe duhet të thuash bismillah për niyetin ta bësh përgjinët që të shërohesh nga sëmundja. A lejohet një gjë e tillë? Kjo gjë nuk është e lejueshme, sepse në këtë rast i bëhet shok Allahut madhëruar në ibadet. Nëse do të përmend një emër tjetër veç Allahut, atëherë do të bjerë në shirkun e kërkimit të ndihmës prej dikujt tjetër veç Allahut. Në një hadith nga Ali ibn Ebi Talib radiallahu anhu, më ka thënë i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam katër fjalë: e mallkoft Allahu, këdo që bën kurban jo për Allahun. E mallkoft Allahu, këdo që i mallkon prindrit e tij. E mallkoft Allahu, kur strehon një kriminal. E mallkoft Allahu, këdo që ndryshon shenjat treguese dhe kufin në tokë. Transmeton Muslimi. E kanë pyetur të dërguarin Allahut: a mund të mallkoj dikush prindrit e tij? I ka thënë: po, a i shan nënën dhe babajnë e dikujt, dhe a i tjetri shan nënën dhe babajnë e ti. Kështu që a i bëhet shkaktar për sharjen dhe malkimin e prindrëve të ti. Dhe ata që shpikin do një mëkat të ri, apo në një form të re krimi, dhe për ata që i dalin mbrojtës, për ata ka malkim nga profeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Po kështu për ata që ndryshojnë kufijt apo shenjat treguese apo orientuese në tokë, ka bën shkak për grindjen, armiqësinë dhe ngatresën mes njerëzve dhe shkatrim në tokë, gjithashtu ka mallkim nga i dërguari i Allahut, sepse ky është një zullumqar dhe ngatrestar i madh. Ajo që na intereson më shumë nga hadithi i sapo përmendur është fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam: është i mallkuar kushdo që bën kurban jo për Allah. Nga Tariq ibn Shihab, i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: do të hyjë në xhennet një burr për shkak të një mize, dhe do të hyjë në zjarr një burr për shkak të një mize. I thanë: e si mundet të ndodhë kjo, o i dërguari i Zotit? I thotë: këta të dy kaluan në një popull të cilët e kishin një idhull dhe nuk lejonin askënd të kalonte pa bërë një kurban për të. Dhe i than të parit prej tyre: bëje një kurban. Dhe ai i thot: unë nuk posedoj asgjë për ta bërë kurban. Ata i thon: bëj kurban qoftë edhe një miz. Dhe ashtu bëri. E pastaj e lan të ikë, por ai me këtë meritoi të hyjë në zjarr. E pastaj i than të dytit: bëje një kurban. Kurse ai i thot: unë nuk bëj kur asnjë kurban dikujt tjetër përveç Allahut. Dhe ata e vran. E prej kësaj ai meritoi xhennetin. Kjo tregon se nuk është e rëndësishme madhësia e kurbanit, por qëllimi se për kë bëhet ai kurban. Kështu që një mizë e vogël e pavlerë në masën e saj, por që nëse bëhet kurban për dikë tjetër, bëhet shkak për dënimin e përjetshëm e vepruesit, ndërkohë që mund të jetë gjithashtu një shkak për hyrjen e dikujt në xhennet, sikurse u përmend në hadithin e lartë përmendur. Me kaq kemi arritur në fundin e kësaj teme. E falenderojmë Allahun e madhëruar. Salavatet tona ja dërgojmë profetit ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ju përshëndes me përshëndetjen më të bukur islame. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.